Rreth 1200 mujahedin kanë mbërritur mbrëmjen së premtes në Tiranë gjatë ditëve në vijim, pritet të vinë dhe rreth 700 të tjerë, duke bërë që numri total i tyre të arrijë në afro 1900. Të gjithë mujahedinët e mbritur ishte do të vendosen në apartamentet e disponuara nga dy kompani të mëdha ndërtimi. Përzgjedhja e kompanive është bërë me tender nga ana UNCR-s, i cila ka marrë me qira apartamentet nga dy firmat e ndërtimit në periferi të Tiranës. Njëra prej kompanive ka marrë përsipër akomodimin e 1200 prej tyre. Pritet që në vijim të bëhet akomodimi pjesës tjetër të mujahedinëve. Organizata botërore për mbrojtjen e refugjatëve, ashtu si dhe vetë mujahedinët, kërkuan që të mos filmoheshin për motive sigurie. 1900 mujahedinët janë pjesë e opozitës iraniane dhe vijnë nga kampi Liria në Irak. Vendosja e tyre në Shqipëri është pjesë e marrëveshjes me Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe qeverisë shqiptare, e diskutuar gjatë vizitës së sekretarit të shtetit John Kerry në Tiranë.